Neve na ka mësu gjithmonë me ardhë në Kosovë, se gjuha është pika parë që na ka mësu Bobi prej fillimit, edhe normal na du të me ditë edhe ku jena, familjen e këtu sene. Mos me harru Kosovën. Kosovën mos më harru. Po zakonisht kur vina këtu, për me na një shumica njerëzve shumë ma shumë se son në Gjermani. Edhe në Gjermani s'është puna që s'na njëjnë, amo për me Gjermania e madhe, këtu në Kosovë, tani na shohin edhe na gëzohemi gjithmonë, edhe gjithë thojnë na njëri tjetrit, shkun 5 minuta, shkun 10 minuta, prap se prap rrina keshëm se pa këtyne nuk kishmi kon këka. Po. A shkoni në për dasma, a vinë me bo foto krejt me juve, mande? Oh, darsma. Po, Dhe diaspora i dojnë dasma. Shumë, be buk si vjetë s'kina darsma heq. Për një me, Heq. a të pëlqen me vallzu në për dasma? A ka shona një muzikë edhe që unë vallzojnë? Hajde. Ah, Hajde, a shkuna uloni të.